Përshëndetje, si jeni? Duam një makinë për djalin se ka marrë patentën. Ta gëzoj djali patentën, dum si ti për këta prindër që ke, lume edhe unë. E, në një, jo shumë l'exagjeruar, e, ke parasysh. Atere, kemi dhe këtë X5-ën e 2018-ës. Po vla, jo në një të exagjeruar tash unë, jes mere me drog ta një X5. Po mirë kam këtë Volvo-n. Ue, qa mjeti, o burë. Ecën shpejt kjo, ecën? Ecën i c*** motra. Qa thua ore, unë e kam djalë të vetëm këtë, si do më marrës më qafë. Jo, më të ngathët, më të ngadalët. Djalë, në gjë tjetër, kini këtu apo... Kam Volvo-n. Volvo tjetër? Po kjo qa shmimi ka kjo? Kjo është 10.000 euro. Da si, djalë, në gjë pak më të lirë, A falni, po kjo është me lira që kemi. 10.000 euro... S'kemi një ashtu lekt ashtu, në një pak më të lirë. Po, deri më sa keni ju? Po, deri në 800 euro. 800.000 lek, ore, qatë? 800.000 lek. Nuk ju ndihmoj do të më falni. S'ka, e? Ose jo, kam një, po nuk e dija shkon me formatin e qunë. Po, ta shikoj njerë. Dakor, ta shoj. Hajde një. Ja, ky është. Je. Qa talë një trapin ju tani me mua? Pse? Po ku i kito në shkollu me atë talën gjithë me mua, qa thoni ju? Sergjo, po u ka vajtë 25 vjetë në shkollu është zotri, 25 vjetë në këmë. Po ajo se cënë fare, qa është ajo? Po mirë bënë që se cënë, pëse nëzitoti? Pastaj ka edhe karotës të keqen mami, do marrës në një shoka, ndo një shokja. Por e tu marrës që 1.000 lekë që të qo shkollë, besh biznesmen. Bravo. Ta marim? E marim. 800, të? 800. 800, do e marim. E marim. Hup, këtë e bakë.